Garda e Republikës dhe Policia e Shtetit do të depozitojnë në prokurorinë e posaçme kaosin e shkaktuar në kuvend nga deputetët e opozitës gjatë seancës plenare të së hënës. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha përmes një postimi në rrjetet sociale se gjatë trazirave, deputetët e opozitës kanë konsumuar 5 vepra penale. Sipas Hoxhës, veprat penale të konsumuara janë: pengimi i ushtrimit të funksioneve kushtetuese, heqja me dhunë të drejtës së fjalës, goditja për shkak të detyrës, rrezikimi jetës së deputetëve duke i goditur me mjetet e forta, shkatrimi me zjarr i pronës publike. Në parlament shton ministre nuk vjet me shishe benzin, por për të shtruar lirinë e drejtës së fjalës mbi bazën e mandatit që merr nga zgjedhësit. Zjarrvënia për dhe aktet e tjera të dhunës gjatë seancës parlamentare ishin vendngjarje për organet ligjzbatuese, vijon ai. Ministri thotë se policia dhe garda kanë kryer menjëherë veprimet procedurale, janë administruar pamjet filmike dhe çdo element tjetër që përbën interes për hetimin. Dhe ngjarja do të referohet në SPAK, si organi hetues që ka kompetencë procedurat ndaj deputetëve.